Frika e një përhapjeje të mundshme të koronavirusit në Shqipëri ka bërë që qendra kombëtare e urgjencave të përballet me një fluks telefonatash. Sipas përgjegjësve të kësaj qendre, numri i telefonatave ka shkuar deri në 300 thirrje ditore më shumë se normalja, duke arritur në 1700 thirrje vetëm në 24 orë. Ky fluks ka çuar në shtimin e personelit mjekësor me përkatësisht 2 mjek dhe 2 infermier më shumë se ditët e zakonshme. Shumica e qytetarëve telefonojnë për të marrë informacion, ndërsa për ata qytetarë që kanë hyrë së fundmi në Shqipëri, qendra ka vënë në dispozicion një pyetësor që përmban disa pyetje elementare. Deri më tani janë plotësuar rreth 55 pyetësor, ku 5 prej tyre kanë qenë të dyshuar për mbajtjen e virusit, por fatmirësisht të gjitha kanë rezultuar negative. Një qytetare nga Tirana që ka ardhur disa ditë më parë në Shqipëri nga Italia, telefonon për të informuar nëse mund të kthehet përsëri në Itali, pikërisht në Milano. Në momentin që jemi para një situate ku nuk është pallur pandemi, po kemi të bëjmë me një epidemi, edhe duke pasur parasysh që Italia konsiderohet si vend me risk të lartë për shpërndarjen e kësaj epidemie, ne këshillojmë që mos të lëvizni. Nuk mund të një person që ton ta bëjë edhe për çesh. Jo, më vjen keq sepse në kushtet e një emergjence madhore nuk mund të shfrytëzojmë tamponët apo gjithë ato pajisjet mjekësore që mund të kemi neve dhe veshjen e ekipit për ta bërë dikush për qef, më kupton? Është pak e limituar në rastet e një shpërthimi epidemik. Resurset që kemi janë pak të limituar, flasim për vendet të zhvilluara, jo më për Shqipërinë, që të ke fundit është varet nga ato vënde. Por se çfarë procedurë ndiqet pas plotësimit të formularit, na shpjegon krye infermieri i qendrës të koordinimit të telefonatave, Indrit Jaupaj. I gjithë ekipi mbasi vishet në këtë mënyrë, atëherë shkon paraqitet te rasti i dyshuar. Mbasi paraqiten te rasti, gjëja e parë që bëjnë, i vendosin një mask personit që është suspekt për koronavirus, dhe me këto veshje speciale, ekipi është gati dhe të manipuloj dhe të japë çdo lloj ndihme që i nevojitet. Nëse është rast i lehtë dhe ka vetëm suspekt dhe gjendja fiziologjike lejon, atëre personi lihet në shtëpi, i merret tamponi dhe brenda 12 orëve del analiza nga ISHP-ja. Nëse ai ka probleme të rënda që rrezikojnë jetën, atëre bëhet transporti në spital. Përveç qytetarëve, ndër aktorët më të rrezikuar janë dhe vetë mjekët dhe personeli mjekësor, por sipas Jaupajt, kostumi mbrojtës eliminohet me një herë pas konsultës duke evituar rreziqe të mundshme. Këto veshje janë gjitha një përdorimshe, këto eliminohen me një protokoll të veçantë pranë infektivit. Bëhet dhe dezinfektimi i ambulancës 4 deri 6 orë sipas një protokolli që është përcaktuar. Ne si personel jemi gjithmonë të përpara një rreziku në thonjza, sepse kjo është puna jonë dhe ne jemi përgatitur për këtë gjë. Çdo rast është i dyshuar, nuk është vetëm për koronavirusin, po mund të marrësh dhe viroza të tjera, mund të marrësh shumë infeksione të tjera dhe normalisht jemi të përgatitur, sepse kjo është puna jonë fund fundit.